jemi live në televizionin Klan. Mua, nëse s'më kalon sonte zemra, nuk besoj se do të më lër ndonjëherë. Realisht e kam përjetuar shumë ashtu sikur se çdo shqiptar humbjen përballë Spanjës, por diçka ishte. Çuna ta na bën më krenar se asnjëherë tjetër sepse e ulëm diferencën e madhe në fushën e lojës me një prej kampioneve të Evropës. Unë dua t'ju uroj mirëseardhjen, kampionëve të mi, të përnatshëm Peço mirëmbrëma, Afani mirëmbrëma, Kolagjia mirëmbrëma, mirëmbrëma Genzenelaj, mirëmbrëma Kaçi. Jo Kaçi. Jemi të gjithë portretet tona janë totalisht palëmtura. Për lojën, shiko. Kush ka pretenduar që të shkojmë s'do ishte real. Sonde kemi luajtur jashtëzakonisht mirë. Jemi të entuziazmuar të gjithë jashtëzakonisht. Patjetër, patjetër. Kështu që Kaçi, unë ty e kam kuptuar një gjë, që kur nuk do të kap matë, kur, si i shpëton fjalës në mënyrë të mrekullueshme. Si jam kapur matë gjithë jetës timi, tani në fund do më kapur. Kaçi, një gjë, të mundem të kuptoj në mënyrë shumë të përgjithshme. Nuk do t'ja, nuk do. Po gënë. Është një televizioni madhë dhe ka arkiv shumë madhë, ka filmime, para dhe pas emisionit. Kështu që do kemi detajet reja për Kaçin, pëse është ka që lumë tërsot, po? Ja me bindur që po. Me të ftuarit special të mbrëmjes së sotme, Bora Muzhaqi, me mbrëmë mirë se erdhët, ministre e shtetit, të rinis dhe fëmijeve. Bora, me një fjalë, si undjeve? Zemra kur s'na la, e the shumë mirë, por me gjitha të shumë krenare për çunat të kombëtarës. Na kanë bërë shumë krenare për ndeshjen e tyre. Takohem pas shumë vitesh me Skënder Gegën. Skënder, mi mbrëma, Skënder. Mirë së gjithëm, faleminderit. Çfarë emocione shpërjetove sot? Me thonë drejtën që emocione pozitive, se derisa më rëndeshe, gjithmonë jenë në presionin e mes humbjes edhe ose zhgënjimit, po them, po me këto që paraqiti ekipi jonë në tërsi, besoj se kam po një rrugëtim që na bën gjithëve të ndjehemi mirë dhe optimist për të ardhmen. Pa diskutim që po. Ju uroj mirë së ardhjen, Don Feno, mi mbroma. Mi mbroma, mi mbroma. Si duhet ndihemi? Zemra thyme, për s'kena që me botë. Po këtën, këna lënë influencë në botë për mirë. Edhe kur u përshëndetëm bashkë, ishim kështu. Në vend që ti ishim entuziast, ishim mi mbroma, mi mbroma, mi mbroma. Mirë, kalemi njerë të komenti ndeshje Speço. Po, paka shumë jemi në unison të gjithë që jemi bëmi në paraqitje shumë të mirë ndaj Spanjës, që për tënë të vërtetën luajti me 10 titullar më pak se sa në ndeshjen e saj të dytë kundra Italisë. Të gjithë ta në i farë mënyre që pati shumë njërës që analizuan që Spanja do jetë më motivuar, do jetë më mirë se sa Spanja e parë, por kjo nuk është e vërtetë, sepse tek e fundit luaj me rezervat. Ata janë për një arsye, janë rezervat e ekipit parë dhe kjo nuk diskutohet fare. Kështu që për këtë arsye Spanja sot ndoshta nuk kishte në performancën e saj më të mirë për sa i përket lojtarëve në fushë, që ajo vuri në formacion. Por ekipi shqiptar bëri një ndeshje shumë të mirë. I vendosur mirë, pothuajse në gjithë momentet i barabartë me ekipin spanjoll. Pjesa e parë filloi me statistika të barabarta, filluam diçka ne më mirë në pressing, i vumë në vërgjësim në datë para, pasaj lojë baraspeshua, dhe për fat keq pësuam një gol nga një gabim individual i Mitaj, që u vendos jo se një mbrojtës të dëshojtë në vëndë, ndoshta. Dhe kjo ishte një farë mënyrë ajo që na dëmtoj në pjesën e parë. Një farë mënyrë e goli, pasaj një farë mënyrë na bërit e ndjeshim pak më të dobët, e morëm vetëm, por pjesën e parë nuk është e kishim shumë aksione. Në fund fare, patë një rast me Aslani nga një gjuajtje nga distanca për të barazuar. Dhe pasaj në pjesën e dytë, loja u apë tërësisht. U apë tërësisht dhe ne ishim të barabart me Spanjën në lojë, patëm raste, duhet kishim shënuar, për fatë kekë nuk shënuam dhe tek e fundit u mundëm 1-0. Shojmë njërë kronikën, se qëfar ndodhi sot në fushën e lojës. Kaplani, pam një Shqipëri që e nisi me shumë dëshirë, me shumë pressing, pasaj ram në kurthin e spanjollëve, u zgjuam sërish. Qëfar na mungoj? Para se të kthej përgjigje, desha të bëj një kompliment për gjithë aktorët në fush, kompliment dhe falendirim për stafin, drejtues, teknik dhe organizativ, që na dha këto emocione, pak të rumë personalisht. Sinqerisht, sot kam pas shumë emocione, kam ndjekur, ndjeshme shumë emocione. Të këthem, tek përgjigja. Nuk analizoj fare Spanjën, nuk më intereso fare Spanjën, se shumë vetë më thënë jo,
kjo Spanja nuk ishte ekipi parë, mund të ishin 50%, 60%, 70%, mu më interesoi ekipi jonë kombëtar. Ekipi jonë kombëtar tregon nga minuta parë deri në fund që luajnë me dëshirë, luajnë me vullnet dhe kjo na mungon ndoshta edhe ndeshjen e parë. Por un jam shumë i kënaqur sot çka ka treguar ekipi jonë kombëtar sot. Dhe më vërtet një kompliment sepse lojtarët luftuan deri në minutën e fundit që të shohin gol. Siç thash, analizova vetëm ekipin ton kombëtar. Gega, mos filluam të besojmë vonë tek cilësitë tona? Parëzës një gjohë. A mos filluam ne si skuadrë të besojmë vonë tek cilësitë si lojtarë? Është vërtetë. Kështë nga fundi na i dhanë gjitha emocionet që kërkonim që në fillim. Shiko, që të besosh edhe përdosh armen e ajo që duhet, nëse nuk mungojnë është fështirë të gjithë balansës të cëllmosh apo të presë shmrapa. Fakti edhe ndesha të regoj që 90 minush në kena mundësi me riziku me marë pak risk edhe më tepër, sepse i kemi armet, edhe letarë që nuk lutin në fillim, që lutin pjesën e dytë, besoj se i dhanë, e bënë ekipin ma agresiv, e bënë ekipin ma atraktiv, ma kryus. Kështu që gjatë një 90 minush, gjatë një turneu, pa tjetë që ka gabime, se du të pranojmë, ne kemi gabu, sepse nëshë nuk të jemi këtu. Me gjitha to, nga vim ne edhe, eksperiencia e onë, në krasim e Spanjën, qoftë edhe me Italinë, besoj se kemi bo shumë atë e përsa ata, sepse ata e kam potencialin. Po është një eksperiencë e mërkullushme, e kështu do ndaja unë, do thëve që nga dite sot me besoj se du të jemi optimist, sepse i kemi edhe, i kemi mbjellë gjërat, në kuptim në kësajt. Një pjesë e malë është moshe re, që është fat, një pjesë e malë nuk pati mundësi për të lujt, që prap, kjo të regoj që konkurencë e ma në ekipit është e mire bën për të rezultatet. Po që unë besoj dhe mendoj, përveç gabimeve që janë njërzore dhe kretë normal, çdo ekip, çdo trajner mund nga bojnë 90 minutë ose për të rëndeshe, duhet të guzoni ma tepër. Se fakti që në sulmum pjesën e dytë dhe patëm ose u zhvendosim në mes një fushë të atyre, të regoj që me guzim mund boshim shumë gjëra më të mira. Koli, mos kjo ndodhi dhe për shkak se u fut broja në loj, u dukë sikur sa po u fut aji, u bëmë të rezikshëm. Atere, unë duhet të komplimentojmë me ekipin edhe me trajnerin që na qoj deri në minutat shtes me shpresën që ne mund të kualifikoheshim. Dhe kjo gjë është merita ati dhe nuk mund të iqet. Por, nuk arri, akoma të kuptoj, që mbas një gjironi eliminator dhe mbas tre ndeshje që kishtë në dispozicion, ne shofim që në pjesën e parë në 25 minuta, në minutën e 24:30, Gjyti Aslani për erë parë në portë. Do të thëja këtë që, do me thënë, skuadra jonë të regoj në 20 minutat e fundit lojës një barazim në nivelin teknik në fush. Dhe në qose do t'i bëj një kritik si gjvinjës, ishte kjo, përse një lojtar me këtë kualitet, mos njëset titular, do me thënë, vetëm neshin e parë, për dy ndeshje tjera, mos luaj. Ose për Hoxhën, që jemi gjithë këtu që po trajnerët kanë dashurit e tyre, kur fiksohen me lojtarët, është për shumë edhe Spalletti, e kritikuan për mbrojtësin e djatë Di Lorenzo që bëri gabime kundër Spanjës që ishte me i doptin fusha, e tha që unë të ky lojtar kam besim edhe sot luti prap titular. Do me thënë, janë ndonjëherë zgjedhjet e trajnerëve, po mu më vjen keq, sepse doja t'i shifsha në fush që nga fillimi, Brojën dhe Hoxhën. Me gjitha te, po të shofësh nga rezultati, asnjë nuk e parashikot që ne do lunim asë 90 minutash me Spanjën, e do umrim 1-0, do kishim mundësi të barazonim. Pa diskutim që pa. Unë i bëj komplimente, edhe pse i gjej defekte. Mirë, të shohim pak se si është atmosfera në Tiranë. Klintoni ndodhet tek sheshi Skënderbej që ishte i tej mbushur me tifoz, por tani si jemi? Bukur! Me gjizemër jemi sot, o zamburu i maj bukur bot. Më thoni pak, keni mërzitur apo ja? Performans fantastike, kaq. Je mërzitur apo? O që të bëjmë të shi? Kishim ne në fush, kishim bëjt tre golla. Dhe që ke qarë me kokrën e lotit. Po të shi, mërzia pjesë e lojës është.
Urime Spanjës, urime Kroacis. A luajtën mirë çunat e kombëtar? As nuk diskutojmë. Po luajtën. Ka pjesën e dytë. Po pse s'na ecën fare më burr, kemi pas gjithë. Clinton ndjes të ndërpres. Kena fat me ndaj dashuri me ndaj zot jetës në futboll. Bora dëgjuam edhe prononcimin e gjymshitit. Shohim që në fjalët e tij janë nota optimizmi. Në fakt nuk kap se mos ket nota optimizmit, paktën për dikë si puna ime që kur shef futboll shoh vetëm kombëtaren, edhe nuk shoh ndeshje të tjera, kështu që në ndryshim nga çunat që janë këtu që janë shumë më tepër ekspert, çfarë mua më krijoi përshtypje nga gjithë ndeshjet që ka luajtur Shqipëria është që ishim të barabartë në fush. Donë kishte një mbajtje topi, kishte një lëvizje djemve, bën një lojë që të dukesh vetja sikur ishe një ekip i barabartë me ato ekipet që luanim. Edhe kur mendon kush janë ekipet me të cilat luajmë, kujtohesh që Shqipëria jonë e vogël ka arritur shumë gjëra. Kështu patjetër edhe kapiteni jon ka drejtë që të jetë optimist dhe ka drejtë që të japë ato notat pozitive. Edhe besoj që fakti që edhe tifozët nuk e dija kapët atë momentin të minuta 60 duhet këtë qenë, kur gjithë stadiumi po bërtiste osa mirë me qen shqiptar. Ajo ndjesia patjetër besoj edhe për djemt ka shtu një notë tjetër vështirësie në lojë, sado që ka dhënë optimizëm, ka dhënë atë vështirësinë e përgjegjësisë ndaj gjithë atyre tifozëve që ishin mbledh edhe shpresonin shumë fort se gjithë ne këtu që të kishim një rezultat që edhe pse e dinim që do ishte të vështirë. Është vërtet, po shpresa. Ka zgjënjur shumë shumë sonde. Pse? Sepse krijo unë me di që ka një vajzë me vokopalar, domethën minimal, e kisha minutat e fundit me afër dhe vetëm një fjalë thoshte. Jepi, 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 jepi. Asnjë fjalë tjetër. Vetëm jepi, jepi, jepi. Kështu që në këtë kuptim. Po Bora kishte një histori të vjetër me kombëtaren. E kishte ndjekur që në Europianen e parë kur ne u bëmë në 2016 në të gjitha ndeshjet, kështu që është një tifoze dinjitoze skuadrës sonë. Ishte me kaq emocion vetëm jepi. Ishim tek ajo faza që thjesht po prisnim që diçka të ndodhte. Edhe kam përshtypjen që brenda një studio televizive vetëm jepi është fjala e vetme që mund të lejohet. Po, por nëse rrin në pratë kaq. Ndryshim nga unë. Nëse rrin në pratë kaq, më shon të gjithë fjalorin e gjuhës shqipe. Fjalorin e mirë. Jam i ngjyrur nga për shumë arsye. Po, e di unë arsyeja e fundit fare, para pak minutash e di unë arsyen cila është, po do dal aty kaq, do dal. Don Fenom. Yes. Më trego pak. Këtë ndeshje, si e përjetove? Ishe me gjithë grupin? Jo, isha vetëm me një shok, isha të po. Me ta në drejten, kisha shumë shpresë të qunat, se ishin të lytë shumë mirë. Kisha shumë shpresë të patriote jo në broja. Me nova se përbante që a më mirë, por Allah i dha maksimumin e vetë. Me nëjë që dhe trajneri e ka vu me në të duhur, ka fundi, sikur një, që atëm, sikur një armë sekrete, por më mundun, për nuk e arritin qëllimin, për gjithësësi, kanë bërë diqa super për nesë, në kanë dojnë shpresë si popull, jam shumë krenar me ta gjithësësi, dhe që atë bëjmë të ashtë, presim tjetërën. Presim, presim votrorin. Peqo, dëgjuam gjymshitin, sa lider ishte gjymshitin në këtë ndeshje? Po, gjymshiti bën gjithkohës punën e vetë, është kapiteni i saj kombëtare, është nga lojtarët më të mirë, sigurisht që ka një peshë të rëndësishme në ekipin kombëtar. Dhe për mendimin tim, puna më e madhe e gjymshitit është dhe mbrojtësit të kombëtares Ajetit, diskutuam pak me profesor Gegën, është që duhet të jenë lider në fushë në momentet kur ekipi është në ditë të vështirë. Pra, edhe kur ekipi të tërheqet shumë, duhet të jenë ata që ta çojnë ekipin më përpara, ti janë lideri i ekipit, ti thon ekipit të ngrihet më lart. Dhe sot nga ana taktike pam një Shqipëri që nuk ndryshoi fare në krahasim me ekipet e tjera që kemi mësuar të shohim ndeshjet e para. Pati vetëm një ndrim në vend të ysat Luti Balliu, pak a shumë e pritshme nga gjithë opinioni sportiv. Dysa në ndeshje me Kroacinë bëri disa gabime vendosje, si ke goli parë, si ke goli dytë, ishte në një farë mënyre aty i përfshirë, kështu që ishte një gjë normale që sot pam ndoshta Balliu të pretendon diçka me impuls ofensiv lojës ekipit të Shqipërisë. Balliu për të thënë drejtën sot ishte shumë diskret, nuk është se doli atë lojën e vet ofensive, ishte shumë i kujdesshëm të mos humbiste topa, luante shumë thjesht. Në përgjithësi u mbrojtëm shumë mirë. Është ajo që bëjmë shumë mirë, ishim shumë mirë organizuar, me linja të përcaktuara, me strukturë të posaçme në fushë, me strukturë që u pa nga ana mbrojtëse. Këtë kërkojmë pak a shumë nga ekipi jonë kombëtar, atë që ka treguar në eliminatore, të mbrohemi mirë, me strukturë dhe pastaj të kundërsulmojmë në mënyrë të rrezikshme lojtarët tanë të shpejt para. Unë dhe unë qëndroj mendimin që sonte do të luante
broja për mendimin tim, ky është thjesht mendimi im personal, opinioni im personal, duhet luante broja një lojtar i shpejtë që ditë luajë ndërmjet zonave. Megjithatë e përballuam shumë mirë Spanjën, patëm një moment të dobët, diku në minuta 15, një vendosje gabuar në mbrojtje, u psua një gol pas sa pa një rasti të për Spanjën, por në përgjithësisht loja ishte e bazpeshuar. E bazpeshuar themi në faktin që Spanja është një ekip që ndoshta nuk është ajo Spanja e tiki-takës së famshme të viteve 2010 kur shkatronte çdo ekip që dilte para. Është një ekip shumë i fortë, por që ka një mënyrë tjetër loje, bën tiki-taka, mbajtje topi, por luan shumë vertikal. Dhe sot mbajtja topi që aty ke 60-40 në dyja pjesët, që për një ekip si Shqipëria që nuk shkon me mbajtje topi, është një gjë shumë pozitive. Loja ishte e bazpeshuam lojën sidomos mbas minutës së 20 të pjesës dytë, patëm rastet tona dhe është për të ardhur keq që nëse bëjmë një analizë globale, do kemi kohë ta bëjmë. Unë mendoj që ne humbëm kualifikimin tonë me Italinë. Ndeshjen e parë që u treguam shumë me frikë, që u treguam shumë apatik, që pavarësisht rrethanave shumë të mira që shënuam një gol, kishim 50.000 tifozë në stadium që ishin ndihma jonë, nuk e shfrytëzuam këto rrethana. Profesor Gega, formacioni titullar e shfaqën pak më parë në LED. A je dakord apo do kishte ndonjë sugjerim tjetër për ta nisur? Shiko, gjithmonë zgjedhjet janë ka skeptik. Sigurisht janë personale, po. Edhe nuk është asnjëherë është absolut perfekt, e kuptoj, edhe nuk është kampionat, nuk është një sezon që ti për 30 nesh, 40 nesh varë nga shteti ku luajnë, ti ke kohë në dur nga hanëm të hanë për të punu, për të korrigju. Ne e këtëm si makina gare, ti ke për të rëndeshe dhe këto nuk është korrigjimi së shumë i madhë. Ato që tha Peqo, unë mendoj se në neshe e parë duke qarë që ne kina problemet më laja, po për fatën fakta dhe merita e trajnerit është që bori dy levizit, ndoshta, unë besoj nuk ishte problemi jonë tek të hysaj, sepse e kam pas mundësi, e kam djekë, reagimet kanë qenë të ashpra. Në futbol të gjithë gabojnë, nuk ka asnjë i pa gabushëm. Po ne me Italinë u vendosëm keq, edhe brojnë që i kemi një armë, ndoshta një marsh më tepër se tjerë për cilësisht që ka ekipi që e shumë i gjatë, i them, po them në gjuhën sportive, mrojtja që e shumë largë, edhe brojnë kështë pa mundët bote presingun lartë. Kështu që u do të që të ishin në blokë, si shlujtën në neshe parë me Kroacinë, ajo pjesë e parë për mu që modeli që Shqipëria edhe mas të kampenati, duke pas të grupë, pjesërisht ose dësha pjesë me madhe, du të kreëm informatin tonë, du të kreëm filozofin tonë, që Spanja ka ndoshta këtë lojën afrë me një tjetër e ka prej faktin 20 vjetësh. Kështu që është shumë shtirë për 3 ditë, për 3 neshë, më falin, për mërën dhe 10 ditë, ti të bosh të ndryshosh edhe mentalitetin, po të ndryshosh të mënyrën e lojës. Si që në neshët eliminatore, ne vërtet me merit, nuk e vodhëm gjë kujtë edhe Ukrajinë, edhe Polonin edhe Çekin, kjo është nivel tjetër, edhe të lush me këtë loj, po them me këtë loj ritme, me këtë loj dëshire, nuk orë se me Italinë nuk ishën dëshirë, zidhët ishën nga bura, plasë edhe gjatë loje, sepse gjatë javës të punonë, por në moment që fillon loja, unë pretendoja që të lezojë nesha pak më mirë, shikojnë nga bimet, sepse po t'ju këthejmë, zdu t'ju ma e shumë, po para se t'bët gori Italia, ishte hera trejt që ata po sëlmonim rra pa shpinde. Në këtë aspekt, unë them, duhet kapi që qikë ma shpet gabimet, se gabimi ullja kokës nuk janë një njëra shumë të shpeta, 100 sekundës, po lojën kolektiv është ajo që kërësore, edhe këti të konë trajnjerit, por zonë eshe besoj, pjesë të ndryshme, momentet ndryshme, ka pas ullit e ngritit, edhe ndosh edhe qfaqet ndryshme, pjesë e pare kërësis, pjesë e dytë me Spanjën, du tjetë formati jonë. Mësej, pa tjetër ajo shtysa edhe përkraje tifozëve, ne kemi lujtë sport pjesë e madhe këtu, është e zakonshme, sepse pa bo politikë. Në kohën që kam lujtu, nësë ka pas asë i flamur në stadium, përveç se ati që flarë, të ka pas fotografinë e madhe, në Verhoxha, asë një stadium, asë një parull, asë një buri, asë një bluzët komtarës, kemi qenë të më mbdekil klinike, edhe entuziasmi ka qenë i zbetë, sepse nuk është pun patriotizmi, po këj ke tjertë përshan 50.000 veto, ose paraneshës, njëri u fluteron, ka energjit të mrenshme, ka ato si makina, ka një lamë të kuqe, po të qonë deri në farven, në këshu që nuk mungoj asë i gjo, jo për të arritë suksesin, se është grup i vështirë, po për mua është sukses, kryesore ishte që në dolim në grup, dhe performansa, kjo është kryesoreja. Gjendi, po më falë. Në momenti që Shqipëria u kualifikua,
që nuk kemi folur në për tavolina, në për biseda, jo po s'kemi potencial, jo po s'kemi mundësi, jo po Shqipëria nuk i da dali. Faktikisht Shqipëria të regoj që ka dhe potencial dhe mundësi dhe mund të bëj një ekip shumë efikas. E përte. Na penalizoj shumë djesh ndeshja me Italinë, por son të unë kam parë një ekip të transformuar dhe si që tha dhe profesori brënda 10 ditve, pra brënda 10 ditve, trajneri Silvinho arriti të konfiguroj një ekip, leta them fitues, pra një ekip, shikur nga një herë fati nuk do, ne kishim raste shumë të mira, ne patëm një mbrojtje shumë të mirë, kishim raste tona perfekte, po kur nuk bëhet, ama shpresa shumë e mirë, energjia shumë pozitive, do ketë kompeticione tjera prapë, shifen gjërat që po lëvizin, gjërat po ndryshojnë, po formohet diçka, dhe unë jam optimist, na ka mërzitur kjo humbje, por tashti edhe Kroacia sot ikun në shtëpi, e pra në këtë aspekt, një ekip i madh si Kroacia ikun në shtëpi, pra kështu e ka futbolli. Unë jam optimist, unë me kam shijuar shumë këndeshje sonte, kam pas kaqen pak me stres, thëmë drejtën, se kisha dhe largë dhe nuk e ndimojë. Do flasim për këndeshje, Genti, do flasim për prezencën tuaj. Isha afër me Skënderin dhe po flisnim. Oke. Edhe doja t'i thoshja me që jesë sonte në mbrëmjën e parë, atë që thua, ne kemi thënë që është në fillim, ishte një grup ferri, dhe unë kam thënë në fillim që ne duhet të mësojmë. Ne duhet mësojmë, kjo është më e rëndësishme se gjithë shka. Nuk mund të kalonin do të grupin, nuk kam qënë iluzionist, por ne kemi mësuar shumë. Se jo? Ja, duhet të përfërësoj që ka notës tek ne, rëndësoni ka qenë shumë i shpet. Gjimshitim për mu është modeli i kapitenit, edhe tha vetë, edhe pse më i vjetër, ndoshta është hera parë që lunë Europian. Po, pra. Spanjollet, italianët, ju dini, Italia është ndoshta shkolla me madhe futbolit e trajnjerve. Po japin rast, Jasir Asani është 28 vjeç, është hera parë që përfaqësohet ekipi kombëtar. Dhe më thonë, ne kemi ardhë nga vendet të ndryshme, në një kohë aq të shkurtër, shumë vështirë, që ne tregojmë muskujt, po mënyra se si u tregum në fushë, mënyra se po korrigjohemi çdo ditë, kjo suksesi i këtij ekipi. Profesor, ndjes të ndërpres, do shkojmë në publicitet dhe pastaj do të komentojmë deklaratën e Silvinhos. Rikthehemi në studion e kampionëve, Kaplani dua ta nis me ty me deklaratën e Silvinhos. Çfarë komenti ke? Po, e para që është e vërteta, dëgjova intervistën e Silvinhos e kuptova që ai tha që të gjithë apo shumica, të nuk jam i sigurt, që mendonin që ne do rrithim 3-4-0. Po, e tha. Unë mendoj që nuk është argument i durë, pse, sepse duke parë që stadiumet janë mbushur nga 50-60 mijë shikues, që atmosfera edhe në Gjermani, edhe në Shqipëri, ka qenë ndryshme, nuk mendoj se të gjithë mendoni që ne do rrithemi 3-4-0, si nga Kroacia, si nga Italia, si nga Spanja. Që kjo argument më duke që jo i drejtë. Por, unë mendoj që, ose besoj, në qovë se do ketë analizë mas tyre të ndeshjeve, që Silvinha, ku t'i analizohet të tre ndeshjet, do shofi që kjo skuadrë, po të kishtë e luët e neshën e pa me Italinë, si që përmjën dhe Peqo, si që përmjën dhe personal Gega më para, të luët me personalitet e durë, si që luët i po flasë me Spanjën dhe me Kroatësin, një pjesë loje, sepse po themi një ekipë si Shqiprias mund të javë, të prezentohet për 90 minuta, dhe më dhënë në një nivel shumë të lartë, sepse kualiteti dhjetë kush është Spanjën, kush është Italia. Po personaliteti, mendim im, me Italinë, do të ishte si që ishte me Kroatësin, po flasim 60 minuta, si që ishte me Spanjën, edhe pjesën e parë, pash momentet mirë të ekipit shqiptar, ju vetëm pjesën e dy, dhe pjesën e parë ishin agresiv, kishin energji, donin, personalitet, dhe kjo është ajo që më pëlqeu mua. Kjo ishte ajo që desha me thënë për deklaratën e Silvinhos. Peqo, në çdo deklaratë e Silvinhos pas ndeshjes, thotë që jam i kënaqur me cilësinë dhe lojën e lojtarëve. Është normale, sepse ai është trajneri i ekipit dhe mendoj që... Do t'i motivoj. Pikërisht në një dalje publike janë të rallë trajnerë që kritikojnë ekipet e tyre direkt në media ose për balë shtypit të shkruar, nuk ka rëndësi. Kështu që është normale që ajë do thotë që jam i kënaqur, se qëfar dija i vetë dhe qëfar me ndonë aji, me sigurie diskutonë me stafin të ngusht, sigurisht dhe me lojtarët ku bërë analizë në ndeshjes. Ku do e kritikojë e ti?
Jo, nuk do kritikoja fare, sepse në fund fundit nuk jam për të kritikuar Silvinho, po unë jam analist, unë bëj analist teknike sportive. Dhe mua nuk më intereson fare fakti që, ose më sakt, ne po analizojmë në aksin kohor kampionatin Europian. Nuk analizojmë të shkuarën, nuk po analizojmë të ardhmen, ne po analizojmë kampionatin Europian këto tre ndeshje. Dhe mua personalisht nuk më intereson fare që Italia është kampion e botës në 1934 apo 38-ën, pavarësisht se është aktuale, kampion aktuale e Europës vitin e kaluar. Por, unë po them këtë, dhe kam thënë shpesh që ne nuk është se jemi më të mirë se Italia apo Spanja, apo Kroacia. Grupi tregoi qartë që kishte një hierarki të qartë në grup, pra Spanja e para dhe tre ekipet e tjera, nuk diskutohet që kishin diferenca, por diferencat nuk ishin të mëdha. Dhe unë kam theksuar shpesh që rrethanat e ndeshjes me Italinë duhet të ishin interpretuar më mirë nga stafi i ekipit kombëtar për të ndryshuar ndoshta rrjedhën e lojës në 1-0 me tifoz në krah. Peshë do flasim edhe nesër për të bërë analizën e kombëtare sonte deri tani. Patjetër. Por sonte, të lutem, u përqendro pak te zëvendësimet. A erdhën në kohën e duhur? Ishte për të gjitha, a duhet të ishte diku, ishte diku tjetër? Ndeshja Kroacisë dhe sot janë ndeshje interpretuara shumë mirë dhe Silvinho vendosi ekipin shumë në fush. Mua më pëlqeu shumë vendosja e Bajramit në krahun e majt si sulmuesi i majt dhe Jasani në krahun e djathtë si sulmuesi i djathtë dhe Laçi në mes kishte një katalizator që ndihmonte edhe mbrojtjen, por që kishte edhe inkursione të rëndësishme si goli kundër Kroacisë. Kto i bëri shumë mirë. Unë personalisht, unë kish mendimin personal, unë nuk arrita kuptoj që një lojtar si Muçi nuk gjen vend tek ekipi kombëtar. Në pjesën e dytë, kur Muçi ka dalë lojtarë që lëviz shumë mirë ndërmjet linjave të mbrojtjes dhe të mesfushës kundërshtare për të hapur ndoshta edhe një hapësirë caktuar për të shënuar, për të gjuajtur nga larg, për të futur lojtarët e tjerë. Muçi është ata lojtarë që ne nuk kemi patur për vitesh. Është një lojtar shumë teknik, luan një ekip të rëndësishëm, është atë titullar dhe unë nuk arrita kuptoj, nuk i njoh se çfarë ka një paraskia në ekipin kombëtar, se çfarë mund të ketë ndodhur. Unë këtë nuk e di. Unë gjykoj thjesht nga ana teknike që nuk arrita kuptoj që Muçi nuk gjen vend në këtë ekip kombëtar në një ndeshje si kjo e sotme. Me Don Berisha, debutoi sot për herë të parë në kampionatin evropian. Mendon se ishte i duhur dhe pikërisht në këtë ndeshje, a ishte momenti i duhur ky? Kjo është një gjë që nga momenti që e ka grumbulluar në Evropian, sepse unë nuk jam diskutuar këtu cilësitë e lojtarit. Është një lojtar që luan te Lecce, ka pas minuta tek ai ekip e gjitha. Po është një lojtar që domethënë gjatë gjithë ndeshjeve të eliminatoreve nuk ka qenë kur pjesë e skuadrës. Dhe të arrijë domethënë në fazën finale të një kompeticioni kaq të rëndësishëm si evropiani dhe të marrësh një djalë kaq të ri dhe e ka përdorur, domethënë është era e dytë që hyn, se më duket hyri edhe kundër Italisë. Jo, thon, jo, më konfirmoni jo. Është era e parë që është era e parë. Vetëm një ndeshje miqësore ka luajtur mos ka bërë. A luaj futbol fut ndeshje miqësore, po. Domethënë dy që po 21-shit. Është që po aktivizon, domethënë edhe te ndeshja e sot me kaq të rëndësishme sa ishte. Unë shpesoj që kjo mund tjetë politika e trajnerit, po a i lojtar duhet tjetë të 4-ja e 5-ja titulare me sfusë shqiptare në të ardhmen. Është një zgjedhje që i takon më të për trajnerit, sepse gjithë opinioni publiki që kanë ngel i çuditshëm me këtë zgjedhje. Gega, që e gjykon këtë zgjedhje? Unë mendoj pak ndryshëm, pak. Si e mendon? Shiko, 18 vjeç, 19 vjeç luhet futboll, nuk luhet në kuptimin, nuk mungoj gjë. Ai 16 vjeçari është shembulli më ekzemplar që ka bota, 16 vjeç. Është vërtet. Kan filluar më nxjerr tash, nuk bë detyrat, është i vogël. Algorit ka kthy botën kundra. Arre këtij 20 vjeçari është kret normale, por personalisht për mua. Po ato që thamë çfarë armët kryesori i shfrytëzoi Silvinho, kishte armë më të mirë, më të fuqishëm që mund tani motë ekipin. Apo do bote dhe këto ndërturi që fuzit? Plasim nga anë teknike pra, pikërit, po plasim nga anë teknike. Pikërit. Nga anë teknike plasim, gjithmonë anë teknike lidhë. Jo, për problemi është që ma mirë një zëveqarë se sa të pakten Abrashi ose u këthy dy kusht tjetër mas 3 vjetë dhe mas 2 vjetë. Personalisht, do përfaj 20 vjeqarën, letar ekipit komtar u isi njëshit, lunë në Itali, je pak minuta. Nuk është është absolut i zjedhe me e mirë, sepse në preferencat janë të ndryshme, po që si ke bindje ti du të aboshe, nuk du të shofesh asë moshën, asë kulun, asë menagjerët mrapa, se koli është menagjerë, i di gjërat. Asjerë nuk du të hysh në presionin e tardhë mes një letari, du të shofesh interesat përgjishme, që është ekipi komtar. Dhe unë mendoj,
Broje nuk i morim 100%, unë personalisht, brojes nuk i morim 100%, që është potencial për futbolin shqiptar, është i Joni, por asë që ka linë në Angli dhe të Chelsea. Muqit nuk i morim... Zero? Pa, ja, po them, nuk i morim asë i gjo. është lidetari që të pakten, gjdo njëri që e ka pa në kabinatit turk, për bon mërkullira. Unë nuk po them se do të lutem me një informacion, unë personalisht mendoj që kur një mëdhesh e bën shumë mirë, është vështirë të ndrosh. Mund të korrigjosh gjatë neshës, ta ulësh në stol minutën e 80 për të refresku, pa ato që e fut me njëtë nivel. Silvini nuk e bëri, personalisht për mu, sepse të lesh Ozunin, ka bët 12 neshe në La Liga, si ka bën nga Asiati, asë nuk, zdo gjë ka bën me forcë dhe veta. E të marrësh për shemull Abrashin bashkë me... A ty do shë medalë, sepse komi... Unë mendoj se Silvinjo duke padhe intereset dhe veta, se karriera dhe performanse të trenjerit, po këta nuk do i prishin punë. Këta vetëm do rëgullonin. Për mendimin tim, për treneshe, Ozuni, Qofte dhe Muqi, pa dhe Broja të aktivizoj shumë më tepër, do ishim shumë më mirë. Penon, po ndjem pak e qardhja, në fjalet e ti kishte pak, mund kisha luajtur, pra ajdo donë të tuan të që nga fillimi. Ta doj që arsyetoj që është të trajneri që vendos. Shëve, realisht e vjen nga veni jem dhe jem pak bajes e me opinion normal që... A, ti qenë këtë talisht subjektiv do me në deklaratet e tua. Por realisht është super talent. Unë nuk menej që... Unë menej që ka lujtë momentin e duhun kërë ka fu trajneri. Edhe po ta shikosh... Pra, nuk menej që do të luante si titular. Ishe dakord që u fut në... Si të vëndësim në pjesën e dytë. Po. Oke. Sepse kjo ishte pak maj frest edhe ishte edhe ndryshej komplet loja momenti që futbroja mëna, kupta? Dhe kjo ishte 3-4 shonë që të është nuk e maj me mirë, me ba, por nuk ishte e shkrume, po a i thjesht punë, a i ishte fix mënyra dhe stili si e futi trajnerin me lujtë, dhe dhe më thonë stili ti ishte perfekt për me ba i gëllë, po, fatket se është nuk e bënë. Bora, unë sho, fanele me numërin 11, që është numëri i brojës. Oke, kjo nuk është fanela e brojës? është para kohës brojës, fatkesi. Sikërisht. është fanela 2016-ës, që që vjen nga një kohë herët. Me që dhe të brojën e kam... Por me që zemi të broja. Brojën e kam shumë për zemër, kam përshtyven që së do mos ne që e shofim shu si amator, fiksohemi me një lojtar, dhe brojën unë e kam të katë lojtarë që kam shumë të shirë të shofë sari që është në fush, nuk ditë gjykojë nëse u futë në kone duër, ndeti mi aftushëm apo jo, po diçka që më ka pëlqyer është sa herë është futë në fush, ka bërë maksimumin. Edhe sot, pjesa që ishte broja dhe gjithë mundësit që pati, ndonë se nuk arriti do të realizonte, më pëlqeu ai entuziazmi dhe fryma, edhe fakti që mbi gjitha këto komente që tha tani dhe fakti që tha që trajneri gjithmonë e di më mirë, kam përshtypjen që trajneri di disa komponente, edhe një ekip i mirë duhet jetë ai ekipi që bëhet bashkë me trajnerin edhe luan si ekip. Besoj broja këtë e ka si të vetën edhe ndoshta një nga arsyet pse më pëlqen dhe si lojtar shumë. Por kaqi, e dëgjuam deklaratën e brojës, fliste si një ekip, si një skuadër. Ne gjatë këtyre ditëve kemi dëgjuar gjithfarë thashë themesh, që flet, nuk flet me lojtarët, me Silvinjën. Ndërko, këtu pam totalisht një lojtarë grupi. Nuk i besoj këto, gosipet, këto lajmet gazetareske të gabuar. Oke. Nuk besoj aqë më shumë në një ekip të vogël, po themi në thonjza, që mund të ndodhin tila gjëra. Kështu që unë besoj se grupi ishte, kurse duke këthujer pak në retrospektiv për zgjedhjet që bën trajneri, më kujtua pak sa historie e kina mas të kështu ndodhe të këne. Bënin kina prov, Kadir Roshi me Sul Pitarkë, Timo Floko me Vanjush Furgjiu, Bujar Lako, ku di unë me mua, dhe zgjidhe i vetëm mija, dhe kur dilte filmi, thoshim, këtë moment Sula mund të bëndë më mirë se Bujari, por një aktor është, dhe është aji që vendosë, që regjizori. Dhe në fundit, vështirësia është pa diskutim, që duhet njeri apo tjetëri. Unë mendoj se zgjedhjet në 90% të tyre janë bërë mirë, unë besoj që eksperienca shumë gjë e madhe, Muqi natyrisht, edhe unë e kam djekur, edhe tani që është në Turqi kam parë disa gjëra, por ndoshta mosha e re, mos eksperienca, unë, shumë pretendime në formacionin e sotëm dhe të javës kaluar dhe të kisha vetëm Hoxhën. Hoxha ndoshta është një lojtar i cili e një mirë kraun, vjen nga një ekip
i fort, në një kampionat i fort, dhe ndoshta mund të kishte më shumë pikë. Kurse për sa i përket lojtarit që hyri nga Leçi sot. Po. Momenti nuk ishte për një abrasha, sepse duhej patjetër të sulmoj. Dhe këtë e kam parë te Leçi dhe ky është një lojtar, ndoshta mbajeni mend këtë gjë, që e njeh shumë mirë vertikalen, është i fortë dhe mund të jap topën vertikal. Ndoshta këtë ka parë Silvinho sot që bëri këtë zëvendësim të detyrueshëm, them. Megjithatë un prap ngelem. Kemi mësuar shumë dhe kemi bërë ndeshje shumë të mira. Gabime. Sigurisht do bëjmë. Janë njerëzore. Genti. Marina, nëse mund të them diçka, flitet shumë për gabime. Unë nuk jam ekspert futbolli, e njoh shumë pak futbollin, po ne në teatr kemi një shprehje që gabimet e doktorëve i mbulon varmisi. Në aspektin që Silvinho do ikë. Siç kanë ikur shumë trajnerë të tjerë para tij. Ajo që mua më intereson është, nëse ata njerëz që na drejtojnë, kanë parë këtë ekip, kanë parë këtë performancë, kanë parë këtë mundësi, të shtojnë mundësi financiare, të shtojnë interesin, të shtojnë investimin, që të ketë më shumë zbulues, që të ketë më shumë lojtarë që luajnë, që të merren, pra, sepse ne e kemi potencialin, jemi vërtet një shtet i vogël, jemi vërtet një popull i vogël krahasim me shumë popujt të tjerë të Evropës, ama kemi potencialin për të shkuar për te i fazës së parë. Më shumë fusha futbolli. Edhe më shumë fusha futbolli, siç thot Peço, të ketë talente të reja, se duhet i rrisim që të bëjmë një pyll me lisa të trash, duhet i rrisim këto filizat e vegjël. Dhe filizat e vegjël, se tani më falni, se ndoshta po e kthej pak politikë dhe kështu, por filizat e vegjël nuk rriten nëpër fusha me bar artificial. Pikërisht. Pra, duhet të shohim ç'kemi mbjell për të parë çfarë kemi korrur në këtë kampionat evropian. Për mendimin tim, vëmendja në 2016 nga ana e qeverisë ishte më e madhe për kampionatin evropian. Në Paris me plisë kishte postra më shumë. Duhet kjo vëmendje shumë e madhe. Duhet kjo dëshirë jo vetëm në futboll, po flas ne kemi pas rezultate të jashtëzakonshme peshngritje, kemi pas rezultate të jashtëzakonshme në mundje. Pra ne jemi një popull që kemi pas mundësi për me nxjerr talente shumë të mëdhenj. Kemi talente në boks. E vërtet. Pra ne kemi potencialin, jemi vërtet një popull i vogël, ama që të dalin këto yje, duhet një dorë. Duhet të vijë dorë dhe duhet investohet. Por ndryshe nuk shohim. Ajo Greqi që fitoi kampionatin evropian, investoi 20 vjet për të arritur atë rezultat. Kështu që në këtë aspekt të shohim tani trajneri tjetër që do vi, ç'do bëj me këtë ekip, me këto talente që ka. Një pyetje, Genti, atë impresionin që e patë për Silvinho, do ta ndash apo jo? Jo, unë mendoj që ai foli pak kokullur dhe unë mendoj që ai e ka mbyllur me... Ky është mendimin personal. Unë mendoj që ai e ka mbyllur me kombëtaren. Kjo mund të ketë qenë një katapult shumë e mirë për të. Ai ishte trajner i ri, sigurisht ai nuk do rrinte shumë gjatë te kombëtaria shqiptare. Besoj që e ka përdorur edhe për katapult për të shkuar më lart. Por unë e shoh të mbyllur, domethënë. Kapani. Sava sot në fushën e lojës Bajrami. Sava. Unë mendoj se ai dha aq sa kishte për të dhënë, sepse edhe kundërshtari nuk e lejoi më shumë. Kështu që ai u mundua. Po shpërdoroi disa raste apo mund duk mua në mbajtjen e topit apo e kam gabim? I pati ca momente pjesën e parë që mund të shërbete më shpejt, mund tyte ose ngoditje ose u çorodit pak aty se nuk po di s'më dëbota. Po faulli kartoni i verdh, ai ishte totalisht i padrejtë. Po, totalisht i padrejtë. Ndoshta ka protestuar, se kemi parë në televizor, ndoshta ishte për protestën. Ndoshta ka qenë për protestë, nuk ka qenë për stimulim. Ky është mendimi im, se si ishte stimulim fare, ai ishte i faull për ne. Kështu që po dalim te Bajrami, po them që edhe ai, edhe ky, edhe Gjimshiti mbrapa ndeshjes, edhe Broja ishin si pak të çliruar nga ato emocione. Domethënë sepse duke qenë se edhe lojtari vet e kupton që me vërtet ne humbëm, po dha maksimumin. Dha maksimumin, bëm një ndeshje të mirë, dhe kjo ishte ajo që mëndë për i shofë të letarët i qikë të qliruha mas për ndeshe. Gega, Bajrami. Po, së është mund, me që foli Bajrami dhe nuk s'kam qef me diferencu njëri, po, në fakt, është një letar që ka si dhe risia, për vetë faktin, sepse është një letar që lunë katë pozicione, si trajnjere është shumë letar rëndësishëm, kur një letar në çdo moment e sposton dhe po t'jep 100%. Unë besoj se është letar shumë kualitet. Edhe në krahun e Maçit ndoshta nuk është winger që si thotë në gjuhën në sport, ai ka aftësitë e tij, mënyrën se si e mantov, mënyrën se si nga mrena, është rrezikshëm dhe letar i mirë, edhe besoj shpresoj të vazhdoj me këtë ritëm, sepse do jetë edhe eksperjenca është komplet tjetër, po
është nga letarë që ka spikat, është nga letarë që ka pas kontribut shumë madhë të ekipi komtarë. Pa diskutim që pa. Shkojmë në reklamat dhe rikthemi sërish. Fjallën me ty Peqo e nisim. Cili bëri disa pritje vërtet shumë të mira ishte Thomas Strakosha. Koli, dua të flasim së bashku për Strakosha. Në fakt ishte befasi që Strakosha do të ishte titular që në fillim, por e justifikoi dhe e meritoi më së miri. Strakosha për mendimin tim ka qenë një nga lojtarët më pozitiv të gjithë këtij turneu, këtij evropiani, sepse vite nga një mos aktivizim, por ndaç me ndeshjen me Italinë na shpëtoi, do me thënë, që ose ne sot jemi duke diskutua që mund barazonim ose ishim në loj me Italinë, një nga faktorët kryesor që na majti neve në loj ishte ai. Po edhe në ndeshjen e dytë kundër Kroacisë, ishte gjithmonë vendimtar në zgjidhjet. Mendoj që është diçka naturale që Berisha i lë vendin këtij lojtari që ka eksperiencë edhe ju uroj që me këtë performancë që pati të gjej një ekip ku mund të luaj si titular. Ne do të bëjmë tani vlerësimin me nota. Regjia ju lutem, më njëherë pas vlerësimit do të kërkoj nga ju prononcimin e mediave të huaja, çfarë kanë thënë deri tani për Shqipërinë për këtë paraqitje. Kështu që bëjeni gati. Për Strakoshën, çfarë note i jep? Për vetëm për ndeshjen e sotme, a? Për ndeshjen e sotme? Po, vetëm për sot. 8. 8. Okej. Okay. Gega, çfarë note jep? E ke, jo. I ke notat në krahun tënd të djathtë. Zgjidhe një notë dhe jepja. Shiko, unë kam kënaqësi të po deshë mbaj të gjitha në dorë sepse do të votojmë të gjithë formacionin. I pjesë dyre kam pas ose kam qenë trajneri këtyre. Kështu që për Strakoshën në kënaqësi unë besoj se ka qenë performansa më e mirë e tij gjithë karrierës. Kështu që jap 9. Bukur. Ka plani? 9. Të shoqëruar me një koment. Me koment, po. Nën, sepse u thave më parë, do më ka treguar një prezencë shumë të mirë dhe unë kam dëshirë ose dëshiroj që ky portier të gjejë ekipin e duhur, siç edhe për disa lojtarë të tjerë, sepse duke qenë lider në skuadrën e vet, mund të ndihmoja shumë, akoma më shumë dhe kombëtarën shqiptare. Peço. Nën, mendoj që Strakosha është fituar i madh i këtij europianin, nga mënyra se si e nisi europianin. Ishte lojtari jo titullar tek ekipi i vet, nuk mendoj do luante në ekipin kombëtar, ishte në balotazh me Berishën, i fituar i madh, është nga portierët që kanë marrë European ka statistikat më të mira në gjithë Europianin dhe shpresoj që kjo të jetë një rinisje për atë dhe për karrierën e tij. Kaçi. Nën dhe unë kam pasur shumë frikë nga tipi emocional që ka. Unë i njoh dhe Tjatin shumë mirë, edhe Strakoshën disi. Atë ndonjëherë e mbysin emocionet dhe aty e ka defektin e vetë. Por në këtë kampionat është treguar portieri pjekur, i mirë dhe vërtet e meriton në notën 9. Silvinho, notën për Silvinho në Koli. Dua vetëm për ndeshjen e sotme, të lutem. Sot, vetëm për ndeshjen e sotme? Për sot apo për të në? Jo, vetëm për sonte. Vetëm për ndeshjen e sotme. 6. Nesër do të bëjmë një përmbledhje. 6, Silvinho, për sonte, Gega... 10, i ke kështu. 8. 8, pse? Për hapsirën jo të mjaftueshme të brojes edhe të muçit. Koli, ma sqaro edhe 6-ën? Si ishte notë shumë e vogël. Jo, 6-ën ja vura sepse për mundësinë që mund t'i kishe dhënë lojtarëve si broja, Hoxha ose muçit që nga fillimi lojës. Okej. Ka plani, nota. Silvinho, vetëm për sonte. Për sonte, po. Edhe unë jam të 8-a sepse në shumë situata mendoj unë, si që të thamë më para, dhe më të pote letarët, për desi ke marë letarë të rritë në 27, 28, mendojmë që duhen eksperiencën e duhur. Që të kene eksperiencën e duhur, do të kene minutash më shumë. Përndaj në matet. Për sot dhe unë jam për 8, sepse e vendosi ekipin shumë mirë në fush, pavarësi se Spanja lojtë me kënjë dytë, nuk ka lidhe fare, e vendosi ekipin në fush shumë mirë. Pasaj se si mund të ndronte, po apo jo, ne japim opinionet tona, ai është trajneri i gjërat e brendshme, ndoshta shumë më mirë se ne. Ato që tham janë mendimet tona personale, opinionet teknik, kështu që mendoj që sot ka vendosur të jemi në fushë. 9. Pse? 9 sepse është shumë shkurtë që të konsumojmë gjithë kohën. Mos harojmë me këluajm, mos harojmë që është eksperjenca e parë e tij në një turne kaq të rëndësishëm. Nuk e ndaj dot nga performansa e ti kër e ka marrë këtë ekip që
kthysh nga eliminatoret, nuk e ndaj të thonte për të gjithë kaluarën e vet, më falin të tjerët, kështu që jam për notën 9 me gojën plot. Aslani, Koli, nota për Aslanin. Aslani sot ka bën ndeshjen më të mirë të gjithë europeut, 9. Sepse atë që ne kërkonim, tregoi veten e vet, u duk diçka fillimi një lideri në mes në fushës. Ishte ai gjuajtja e tij sikur e ndezi gjithë skuadrën, a? Si? Gjuajtja e Aslanit sikur e ndezi skuadrën. Po, domethënë jo vetëm pjesën e parë, po edhe pjesën e dytë merrte gjithmonë iniciativë, kërkonte gjithmonë ta luante ai topin e gjithë. Domethënë sot ka qenë ndeshja më e mirë që ai ka bën në evropian. Giga, Aslani për sonte. Aslani jep notën 9 për njerëz pa tjetër. Ka majtë bartë madhe, do më në tre ndeshët, ka qenë konstant, ka lytë sërshdërzu, është mundut në rojë, e ka pas më fështirë nga gjithë tjerën, që ose flasim për Ramadanin, se du të apërzi, ka limite në aspektin sulmus. Aslani është tjetër letarë, është pranisht kontributit shumë i madhë, sepse ka lytë në dy pjesët, ka lytë shumë mirë edhe, ka qenë nga letarët në është ma stabil në mënyrën e lojës. Kaplani? Motimuna. Edhe unë 9, po për du të them diçka për Aslanin, sepse unë ndeshjen e para pash live. Nuk luajtë me atë personalitetin siç ka luajtë me Kroacin, që bëri më shumë se 12 kilometra edhe ndeshjen sonë. Prandaj nota 9. Peço, për sonte. Aslani është nga lojtarët e mi të preferuar në ekipin kombëtar, kështu që do jap një 10 me yll. Sonte për herë të parë. Sonte për herë të parë e mësuam lojtarin tonë të preferuar. Po, sepse është nga lojtar që ka kualitet jashtëzakonshëm, është lojtar që luan me dyja këmbët, është lojtar që ndron situatet e lojës, është lojtar që shënon gola, dhe shpresoj që ai të gjejë në karrierën e tij më tepër kontinuitet tek ekipi ku luan për të qenë akoma dhe më lart në performancën e tij. Kaçi. Mendoj se lojtar. Ta them një herë dhe pas të mirë. Po e vendos notën dhe s'po flas. Edhe unë mendoj që ishte i vetëm që mori iniciativë që mund të gjuante, mund të rrezikonte. Nuk ishte thjesht në pozicionin e tij klasik, por pati mundësi që edhe të shkonte më thellë në pozicionin e tij, edhe të rrezikonte duke goditur portën. Kështu që për këtë i vendos notën 9. Broja. Koli. Për aq pak sa kemi parë, 8. Edhe pse do preferoja ta shifsha me më tepër minuta, sidomos te ndeshja e sotme. Vetëm për sonte. Po. Po të kishe pas më tepër minuta, ajo që më bëri përshtypje ishte ajo që ne gjytëm 4-5 herë në port, 2 herë gjyti ai, domethënë në 20 minutat e fundit që luajti. Giga, për Brojën, merr edhe notën, të lutem. Broja më shumë mori minutazh në intervistë se sa në lojë. Fatkesisht. Po. Po. Duke pa vlerat e ti, u do të me shuzu. Vazhdoj të insistoj që ne du të imashim shumë ma tepër. Është i makineri fuqishme. Qëfar në të jep, 8 apo 9? 8. 8, oke. Ka plani? Vetëm sepse minutazh ka qeni pagët. E kuptova. Pa të minutazh që luajti, për mua 9, se të tërgoj prezencë, pa të minuta që luajti, po të kishtë luajtë pak më shumë, do mërë të 10. Jam plësisht dhe akord me Kaplanin, 9 ishte katalizator në moment që u fut në ndeshje, sikur e galvanizoi ekipin, sikur i dha një energji komplet tjetër pozitive, u bën më të rezikshëm, fati ti që sot nuk shënoj, por në ato minuta që luajti ishte për mendimin tim shumë pozitiv. Kaçi? Por pak më ndruan mendjen në vore, do vendosja edhe unë 9. Jo, e ke notë personale. Jo, 8, e di pse, arsye është kjo, që unë besoj se ato minuta që mori, a që meriton. Nuk është zgjedhja e ti, por është një zgjedhje, besoj, e trajnerit, e performansës ti në ndeshjet e kaluara, kështu që aqësa minuta që lujti, aqë meriton. Përnda edhe merë notën 8, po ti ishte në dy ndeshjet e para me një performansë më të mirë, besoj se do të ishte nga fillimi i ndeshjet e mund të ishi më objektiv në edhe me notë më të lartë. Lojtari në fundi që kemi përzgjedhur për sonte është Bajrami. Koli për Bajramin notën. Ndeshjen sot. Bajrami për sot, 8. Vetëm për ndeshjen e sotme, 8. Sepse u sakrifikua, si shta dhe profesor Gega, nuk është një lojtar që lu shumë
në kra. Ai zakonisht luaj gjithmonë mas dy sulmuesve, mas sulmuesit, por u sakrifikua shumë për skuadrën, e teproi në përca momentin tek mbajtja e topit, po në fund fare bëri një paraqitje pozitive. Gega Bajrami. Tet. Për sot u mundut merrte bori gabime, nuk është se bori gabime, sepse një person që do të marrë përsipër, patjetër që bën më tepër gabime. Po për vlera që dha sot 8. Kaplani? Edhe unë tek 8-a jam, sepse si që analizohet pak më para, ishte në shumë situati pavendosur, sepse, si që u tha, sakrifikoj shumë, po ato situatet që i erdhen ishte pak pavendosur. Unë do jap 9, më pëlqeu mënyra se si interpreton rolin në Crown e Majt, që nuk është roli i tij natyral. Më pëlqeu mënyra se si i atakon kundërshtarët, ndoshta jo shumë rezultativ, por pikërisht për këtë vlerë që ka që mund të luajë në 2, 3, 4 pozicione si lëvizori dhe profesor Gega pak më parë mendoi që 9. Edhe unë mendoj për notën 9. Për iniciativën që merr. Në një ekip që e ka natyrisht vështirë të qarkulloj topin, të marrë aksione personale, ky ka një vullnet që do ta çojë më tutje. Edhe pikërisht kjo cilësi e tij që shpesh na ka nxjerrë në breg, edhe në ndeshjen e sotme tentoi natyrisht që edhe gaboi atë që tha edhe Gega, që kush merr iniciativë është ka më shumë probabilitet që të humbas topa. Sigurisht. Bora. Cilësisht më pëlqen ky lojtar, na. Cilit lojtar do jepje notën 10 me paraqitjen e sotme? Unë doja jepja 10-ën kombëtarës, se na ka ngrit gjithë zemrën pesh, edhe na ka bërë shumë krenare dhe çunat duhet të jenë gjithë me kokën lart se kanë luajtur super mirë. Notën 10, kujt ja jep sot? Don Fenom. Se rregull kisha thënë brojës, po edhe portieri sta kosha ka lyqë shumë mirë, kështu që. I ndajm 5+5. Genti. Unë notën 10 me yll do t'ja jap tifozërisë shqiptare. Do më pash i tifozëri si kur humbëm, si kur barazuam, si kur humbëm prap, tek ata në shpirt ishin fitimtarë. Sjellje fantastike. Kjo është psikologji, kjo është filozofi, kjo është stil të jetuari, kjo është stil qasje, dhe lutë Zotin që mos të shuan kur tifozat kuqezi, sepse e kanë mbajtur gjallë edhe në ndeshje super top të kontaren, e kanë ndjekur kudo, dhe si që thashtë në të tjera, shqiptarët kanë paguar bileta me çmime stratosferike. E vërtet, betëm për të ndjekur kudo, kanë shkuar me motora, ishte një lajmë, një djalë kishte shkuar me avion, me avion Cessna, me këshu ishte vet pilot, e ngiste vet. Pra kanë bërë aventura të jashtëzakonshme për ndjekur një kombëtare e cila na udhëheq, na çon përpara për të çuar fjalën Shqipëri, fjalën e mirë Shqipëri kudo. E vërtet. Patëm faqe që na pa Europa siç duhet na shoh dhe ç duhet na kishte parë para 500 vitesh, po na ndodhën fakma të errta dhe nuk e bëm dot. Që ne jemi një popull shumë i mirë, jemi popull mikpritës, jemi popull i dashur, dim të festojmë, dim se shiko, u habit bota. Bota nuk ka pse habitet se po ta njihte më mirë do shihte dasmat tona, fejesat tona, ceremonitë tona, ne kështu jemi. Ne jemi me këngë, me valle, jemi popull shumë. Kështu që ne kudo kështu do shkojmë. Kështu që unë për mua 10 tifozeria, absolut. Tani dua të ndjekim një kronik tjetër, e kemi përgatitur ne si redaksi e kampionëve, një këndvështrim ndryshe i ndeshjes Shqipëri-Spanjë. E ndjekim. Genti. Po shikoj lajmet. Realisht ndihem shumë e prekur dhe ofenduar. Gjithë në këtë ndeshje, nuk më latë që të isha në pjesën tuaj. Më falë, nuk arrita kuptoj pse e ke ka qërëm. Ne mbrëme deklaruam që do shtrohet një tavolin. Po, po, nuk ishte një karike për mua. Po, dera, shiko, shpia shqiptarit është e Zotit dhe e mikut. Jo, nuk më latë, nuk më latë, jo, u shdukët. Më falë, të lutem. Isha këtu e vetë muar. Të lutem, ti nuk e ke idenë se sa vetë janë përfshi sonte në atë tavolin. Vetëm unë jo, po pse isha në ngrata unë? Po sepse ti nuk denjove të bësh katër hapa të vegjel me takat e tua të vogla. Jo, vërtet e mendon. Dhe të vish deri atje. Të lutem, regjia, më ndihmo pak, tregoj Gentit ku isha unë duke e parë ndeshjen. Dua pamjen time, regjia. Shije ku isha unë. A jeni ju aty te lokali? Po.
Po unë që po bëj paspeme? Po pse nuk erdhe? Pse nuk erdhe? Se s'më ftua, nuk vije pa ftuar. Po s'ka nevoj më të vishë e ftuar, se ti e ke derën hapur. Ku ishte hapur? Qikom, mos pasi në ftesës e ketin kokë, Marina. Ju thjesht ikni, ju thjesht arratiseni. Shini pak, ndërkohë, ju nuk e dini që keni qenë të survejuar tër kohës. Si e kanë ndjekur Kaçi, Peqo, Koli, Zënela, Kaplani, Gega, ta shohim pak, shijeni pak. Ja, duke ndjekur. Sepse unë nuk isha aty, po doja të dija si çfarë ndodhte aty në vesin tuaj. Dhe ju ishit në dieni. Më fal, e gjitha ato volinë është përfshirë. Është e gjitha përfshirë, ja, është edhe rreshti i dytë mbrapa që kanë qenë përfshirë. Po, dhe më vjen keq që vetëm unë nuk u bëra pjesë. Grushti Kaçin, tavolin që kam vimuar. Ja. Një tuf me burra. Në dje që nga kokam kaq fort. Ky është momenti që kam vimuar ka kërën gol Italia. Jo, ishte momenti penaltis Donnarumës. Momenti që jam gritur nga bërë gol Italia. Jo, Kroacia, Italisë. Se do të rëgë për tavolinën, një sekret. Po, ma të rëgë Gega. Kaçi shate, po nuk u të shpëna shane, shate italianët. Kështu që gjithë kohës. Më Kaçi, do dalin palarat, se ne ja hoqëm audion, po. Qfarë nuk ishim dëgjuar në atë video? Do më thërë, nëse në quen palarat ato që unë... Unë djerë në një, duke par një ndeshje, ama të jepe qëllirimin ti në fund, kur Qëllirimin tënë, do të shohim pastaj, qëllirimin tënë, do të shohim, atë festim. Jo, isha i përqëndruar se kishë marruar Shqipëria dhe kishte 8 minuta. Mose justifiko. 8 minuta. Mose justifiko fitoren. Të lutem shumë, nuk më jep një fjallën këtu, si burra që jeni që do mëftoni mua herën tjetër, o qoftë një kafe, qoftë pas emisionit, një ndeshje. Marina, a mund të deklaroj një gjë, ka dalë edhe në TikTok edhe në këshu rritet sociale që ju ka mardhur, ne dy jemi përshëndetur. Po. Edhe unë të kam thënë diçka në vesh. Dua të jetë dëshmitare edhe dua të them këtu shumë sigjerisht edhe për të gjithë. Rallë më ka qëlluar, kjo hynë të aktoret, që kur vim këtu të përshëndetemi, rria të të një cep dhe bënë me skalet për para bënë tekstin. Edhe përveç që bënë tekstin vazhdimisht, bënë dhe gestilukacion të aktorve që duke bërë levizje të gjuhës edhe unë i thashtë në vesh. Bravo të qoftë se je nga më seriozet edhe më devotshmet në punën që bënë. Êshtë e vërtet apo ja? Kaçi, faleminderit shumë. Kjo ka qenë fjalla në vesh që kam thënë ka shiteje. Ne prandaj nuk e marim në tavolinë sa është te për serioze në punë. Jo, edhe unë atë me ndova sot që... Ty t'i e kryqë para me, okej? Mi shkëm në publicitet. Kaçi! Për ndje e ankthe, në? Fakt, goli Del Piero, së më fali i Zakanjit e barazoj lojnë, për ishte, përgjësisht nuk është ajo Itali që... Jo, për ju jeni mësuar të vuani deri në fund. Të vuani deri në fund, po, jo cilësisht ka që, nuk ka titular. Si e pe Italin të ndë? Kratë nuk i funksionojnë, ka qënë një nga defektet edhe notat që pashtë tani, përgjësish lojtarë të nësorë të dy, Di Marco edhe kanë marë në të në pesë, nuk funksionojnë në kra, nuk ka një pykë që është gullashënusë, këshu që është një skuadrë që ka vetëm një yllë nësë, që është Donnarumma. Donnarumma është portieri absolutisht më i mirë i turneut, që ka bërë mrekulli, që është në ndeshjen me Spanjën që priti 4-5 topat të jashtëzakonshëm, sot priti penalti, edhe një rast tjetër që ishte për para golit. Unë mendoj se Italia me Zvicrën, edhe kur të bëj parashikimin real, do të ketë shumë të vështirë rrugën. Peqo, a mendoj se kjo Italia do të ketë vështirë rrugëtimin? Duhet ndryshoj diçka Spalletti? Po mendoj se nuk ka shumë alternativa për të ndryshuar, paga shumë aje ekipin e ti e ka kryuar, mund ndryshoj një dy lojtar, po jo më tepër, ka besim të lojtarët e ti, kjo është shumë e rëndësishme, sepse një kompeticion europian, një kiloj niveli është shumë i shkurtër, dhe ti du të kryosh besim në ekip, nuk mund të ndryshosh gjithë kohës, nuk mund
një ndeshje, një formacion, një ndeshje formacion tjetër sepse nuk ka vazhdimsi dhe për më tepër që Italia nuk është se ka në radhë vetëm një lojtar të nivelit të një klasi botëror që mund ta zgjidhë ndeshjen në çdo moment. Është kjo është problemi i madh që ka Italia. Me Zvicrën mendoj që do jetë një ndeshje e vështirë, përse një ndeshje ndërmjet fqinjësh. Zvicra luan një futboll që nuk të lë shumë hapësira, ka bërë ndeshje shumë të mira në kampionatin evropian. Shpresoj shumë që të fitojë Zvicra. Por a meqenëse ta kam po të shfrytëzoj. Si mendon se në finale cilat skuadra do të shkojnë? Ose pak të në thuaj vetëm një, që është në finale. Këtë Italia është apo jo? Shpresoj shumë që një nga skuadra që del në finale të jetë Spanja. Spanja? Për arsyen e vetme se pastaj mendoj që do ndihemi si më mirë. Që të paktën luftua me kampionën. Është kjo ndjesia që zakonisht bësh me atë skuadrën që të ka mundur, sepse të duket sikur sido që të jetë ishe me kampionën. Arsyetim shumë i bukur që ka për të ngrohtë. E dyta do thosha Zvicra, dhe arsyeja pse them Zvicrën është komplet lidhur prapë me kombëtaren, se kemi ata çuna tanë të Zvicra dhe na duket sikur bëjmë prapë tifo me kombëtaren. E bukur. Bëjmë parashikime tani. Kam videon e Kaçit. Kaçi, shive pak si ke festuar Kaçi. Gjithë ishim shumë përzitur për Shqipërinë. Se kam parë ndeshjen fare. Jo fare, edhe fola aq mirë krahët dhe të gjithën. E bëra analizën, nuk dia, e ke parë Shqipërinë apo jo? E kam parë ndeshjen italianë në kushte ekstreme. Cilat ishin? Ta them unë, ka pas televizorin e madh në ndeshja e Shqipërisë gjithë që përtisin e zhu, ka pas një televizor më të vogël me Italinë pas z. Na ka pas dhe në rreth e rodhull që komentonim gjithë gjujtjet e Shqipërisë gjithë dhe gjithë. Pra ja, Kaçi ka pas një... I kam parë, ja, ja. Jo, e di që e ke parë, po Kaçi ka pas... Kaçi ka pasur një vëmëndje tipike aktorit të shpërndarë, njëri në syke ekrani italisë, njëri në syke ekrani Shqipërisë. Nuk më pa kur i person shohi dy neshë një dhe në kohë. Ja. More, s'ke vajtë në lokalit e skedinave dikur, se kishtë dhe nga ta që shikoni 4. Të lutëm regjia, më mundësoni pak momentin, kur Italia shënon. Shini pak. Shini, e besoni do të, shini si jemi gjithë shumë të treshtuar. Dhe shoni një kaqë. Më mësë një. Koli! Pas kam folur. Pas kam folur. Çuditërisht. Çuditërisht. Lëshove vetëm një kompliment në fund. Bënim tifo për Italinë. Festove edhe ti, Koli? Festove edhe? Absolutisht. Ose tifoz italian festoni për barazim. Du të festoni për fitore, po për fitore. Italia u ka mësuar me barazim me del kampion pastaj. Po po, çfarë tifozësh janë? Edhe një herë. Italia do shkoj në mos finalin, gjysëm finale, si që ka shkuar gjithmonë me këtë mënyrë. Jo, jo. Tu do jemi. Jo. Tu do jemi. Nuk ka shpendje të shpendorë, nuk ka lojtar, lider në ekip. Nuk ka një golçinus të midfield. Nuk shkon dot. Tani do bëjmë parashikimet. Kemi zgjedhur ndeshjen e ditës së nesërme, ndërmjet Austrisë dhe Hollandës, dhe ajo e cila merë parashikimet, është Julia. 1, 2, 3... Kaplani, Austri, Holland. 2-2. Gega, Austri, Holland. 1-0 për Austrin. Sa? 1-0 për Austrin. 1-0, tek. Koli. 2-1 për Austrin. 2-1 për Austrin. Gjithë favorit shikan Austrin. Parazim 1-1. Oke. Don Fenom, bëj një parashikim, Austri-Holland, si të uaj që del nesër? 1-1. 1-1. Do e nda një bashkë premjë. Kaçi? Duhet jetë dhe një rezultat ndryshe, sepse edhe unë jam për barazimin. Austria lufton për një pikë, me gjithë me 3 pikët mund të kualifikohet, por po them Holanda 2-1. Për Holandën, apo për Austrinë? Për Holandën. Bora, bëj një parashikim. Vetëm një rezultat ngeli, 1-0 për Hollandën, ta provojmë. Oke, e provojmë. Peqo? 1-2 për Hollandën. 1-2 për Hollandën. Dhe për i pushimet bashkë. Julia, shumë mirë bërë premion që e mbajte për vete. Do të shojmë a e gjenë apo se i gjenë quna tanë për nesër. Faleminderit. Kinti.
Me vërtet vetëm Tobi e gjeti që fiton Spanja në studion tonë. Dhe nuk e kuptoj si mos e gjeni, jeni gjithë të burra, si s'gjeni një rezultat? Qikur kemi filluar, sot, e sa ta ditë është sot, e 11, a 12? Ka 1 miliard kombinacionet ndryshme, por jemi rrugës për ta gjetur, në mos u mërzit. Nuk ti ku ti qërë gjitha të premjot, se gjdo natë i mbajon premjot. Qatë për, i ka jetë këto. Dikush ha darë, ka dikush ik me pushime. Po, vazhdo flit. Do e bësh ti pjesën me Tobin, se ke veshur dhe një këmi shumë të bukur, Gente. Ma ka për Joni Peqi me porosi. A ke veshur, nuk duket, ja shini pak të shiritat e kuqe. Mi ka vendosur për kombinim kuqezi. Ma ka vërë dhe këtë spilën këtu. E bukur. Plas nga gjelozia. Jo, unë e di çfarë mendova, vërtet, kur të pash, thash për një moment, thash... Që? Këto shiritat ti ka shtuar Joni se të rinë e në kuqe. Po, e vërtet është. Këmisha ka qenë e zezë. Joni për komptarën e ka për kuqezi. O Genti, do merë... Nëse ju gënjen mëndja që pun të bëni humor ju për peshën time, kur pëj vetë humor për peshën time, gaboni shumë randë. O Genti të lutë, do merë shme Tobin. Ja. Tobi! Tobi! E ja brap në skenë, Tobi! Si qeni jatë, eh? Mi mbrëma, Tobi, mi mbrëma. Ullu tani, ullu, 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 ullu. Për Austrinë, sa të leura kemi? Okej, bravo, Tobi. Ndërko, për Hollandën, sa të leura kemi? Barazim, barazim. Bravo, Tobi. Tobi, bravo, ja ke marrë dorën shumë mirë. U riktheva aty... për cilën e të kishë marrë në punë, për gjetur rezultate. Mose përshëndet Gentin, Tobi, se nuk donëtej që ta bëndë të lojen me ty. Tobi, do shkosht e Mario tani, shkot e Mario së zhvonë, s'kam gjë, natën e mirë. Natën, shkot e Mario, shkot, apo do e bëjmë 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 bashkë, bëjmë bashkë, bëjmë bëjmë, mire bëjmë bashkë. Ne të shjemi, ne sërmë broma. Bora Vushaj që falimderi shumë që ishët me ne e sonte, falimderi Don Fenom, falimderit Skënder Gega, do doja shumë që të të kisha edhe nesër në brëma. Mendoje, natën e mirë.